9 vepra të ngrira kur agjiron, duke bërë subscribe. Për agjëruesin urrehen disa gjëra të cilat mund të bëhen shkaktare për prishjen e agjërimit, edhe pse në vetvete ato nuk e prishin agjërimin. Ato janë: teprimi në shpëlarjen e gojës dhe të hundës gjatë abdesit, bazuar në thënien e profetit, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, shpëlaje mirë hundën, veç jo kur i agjërueshëm. Tirmidhiu. Profeti, paqja e Zotit qofë mbi të, e urrente teprimin në shpëlarjen e hundës gjatë agjërimit, nga se mund të depërtoj ujë në fyt, gjë e cila e prish agjërimin. Puthja, e cila mund të ndezë epshin dhe të çojë në prishjen e agjërimit nga dalja e sekrecioneve, apo edhe në marrëdhënie seksuale, të cilat bëjnë të detyrueshme shlyerjen e madhe. Kefaretin. Zgjatja e vështrimit e gruaja me epsh. Ndërimet erotike. Prekja me dorë apo fërkimi me trup me bashkëshorten. Mblaçitja e çamçakëzit, nga se ndonjë pjesë mund të kalojë poshtë. Prova e ushqimit. Shpëlarja e gojës jo për abdes dhe pa nevojë. Marrja gjak nga frika e dobësimit. Kjo çon në prishjen e agjërimit. Pasi aty fshihet dëshira për të mashtruar me agjërim. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.